Rëtë dy javë nga ekzekutimi me tre plumba të lirije Gjepas në zonën e liqenit të sharës, policia prangosi kunatin e saj Dashamir Gjepa. 39 vjeqari pas krimit u lërgua në drejtim të qytetit të Peshkopis, ku që ndroj në një nga hotelet e qytetit. Gjepa undalua në momentin kur ishte bërgati për të larguar nga Shqipëria. Për këta rësye u prangos dhe miku i Gjepës, mensut Sula, për përkrajët autorit të krimit, i cili do të alargon të matometin e ti në drejtim të pikës e kalimit kufitar të blatës drejt Majqedonis. Krimi si pas policis ndollim brëmi në 13 shkurtit, teksa dyshohet se Dashamir Gjepa kishte një lidhje intime me të ndjerën. Nëna 4 djemve, Liri Gjepa u ekzekutua me armë zjari, fare pram banese sësaj. Ishin banorët e zonës të cilët kanë njoftuar policin më njësën e datës e 14 shkurtit. 29 vjeqarja ishte nëna 4 djemve, dy për të cilëve jet Njëri prej tyre pak ditë më parë kishte dal nga burgu dhe djali i vogël është në shkollë dhe jetonte me të në këtë zonë. Një tjetër pjesë që po heton policia është se motivi i vrasjes mund të ketë ndodhur për një trual. Mes Liri e dhe kunatit të saj Dashamir Xhepa, mësohet se ka pasur konflikte për një tokë që autori i dyshuar i ngjarjes pretendon se si ja ka falur vëllai para se të ndoronte jetë nga kanceri. Viktima Liri e Xhepa ka pasur edhe konflikte të mëparshme me kunatin, duke bërë disa denoncime në polici për dhunë. Por që më pas i kishte tërhequr